Po dhe qikat, 12 vjetë, shahna për qytete, krejt cullak. Që si vjen more, prindi në është i se she, ajo është provokim, daj mosh. Edhe toni, televizioni në aksham, thot, dhuna seksuale, normal. E, hajt, e për shka ai më ditë, për shka mi qitë jashtë këtu, për shka, hajt, vallahi keq, ai u provokim. Edhe unë di që tash më ditë, plak, jam di tap, edhe tham se unë e s'ka. Po, Allahi më dënon. Në reshnu, për burrat ju kush e martune. Kush e martune, më thonë eq. Qika e don qikën, djali djalin, pedera. Subhanallah. Për qikë nërshme, edhe djalë të nërshme më bon problem jeta. Ka më ta bon burrë. Po dhe një djali mirë për shembull, qikën e kujna më dhon atin hajt. Po dhe qikat 12 vjet shahna për qytete, krejt cullak. Që si vjen more, prindi në është i se she, ajo është provokim, daj mosh. Edhe toni, televizioni në aksham, thot, dhuna seksuale, normal. Që një qikë pezon 15 vjet. E hajt, e për shka ai më ditë, për shka mi qitë jashtë këtu, për shka, hajt, vallahi keq, ai u provokim. Te bëshe 4-15 vjet ti morri hupi filan qika. Edhe unë di që tash më ditë, plak, jam di tap, edhe tham se unë e s'ka. Po, Allahi më dënon. Në reshnu, për burrat ju kush e martune. Kush e martune, më thonë eq. Atë e nëzitë unë im kom, të rejat kur së lyshim, plakat të lyshim. Po unë e apeloj, mas po të ti si motër të më ke ardhë mirë, e vesha mija të ka mungu, po edhe ata inshallah Zoti tash i menën, a bje me naj burr fetar, edhe të një të bind. Apeloj që qikat mos shkoni lakuriq. As moshkut shumë mirë me shku në brege. Po dhe qikat po provokujnë. 12 vjet shahna për qytete, krejt cullak. Po që si vjen more, prindi në është i se she, ajo është provokim, daj moshlit. Edhe toni, televizioni në aksham, thot, dale, normal. Për një fëmijë, qysh mundet një fëmijë me provoku? Ja provokon, ja vallahi provokon. Po vallahi s'është që kjo s'po më pëlqen që ky menim, Ja, se që kjo qyre, provokimi, Atë pëlqen, atë pëlqen, unë e foli vërtetën. po pi bjen dhunën e Që një kësaj qikë pezon tjera. 15 vjet, 15 vjet, ti s'ja bon nga ta thoj. Është e A shnur. thojna du të mi fut prind. E? Po mu vesh, ma normal edhe në moshë Po- soja, më nuk mundesh me thonë që ajo po provokon. Po, që tonë po tham, Se ajo është fëmijë. Kjo është provokim. Po tash ti ape arsyeton. E hajt, e për shka ai më ditë, për shka mi qitë jashtë këtu, për shka, hajt. Ti bjen që për arsyeton. Pa ja, motro, vallahi keq, ai u provokim. Sulli sa truhat dhe me provoku. Po nuk po them që është normale. Te bëshe 4-15 vjet ti morri hupi filan qika. Po E, s'po them që është normale, ja, ama qyre, nuk te është isha te kalon normale, Zoti. mu provoku Edhe na ka nuk është kriju një fëmijë. femën moshkëll. Moshti du të me hesi duhet, femna duhet si duhet. Edhe unë di që tash më dish, plak, jam di tap, edhe tham se unë e s'ka. Po, Allahi më dënon. Në kohë pejgamberit alayhis salam kanë dalë pi xhamisë pa besimtar, e kanë shti një femër mu ly mu ngjy mu ndreq. Kur i del nu, se dia u bëbekre ta kun kum harru njëri, ka dalë, thot, po shka të ka qitë, kështu e bekume. Që të kum nëjsh, thot, për ty, që është të zhdu, thot, oh, ku ku për ty, pse? A e di që ki mu plak, ki mu rrur, kjo bukuri ka më të prish, ki me met nashte i rat, nashte invalid, edhe ki me de, ki me hinbar, ki mu kal, ka me të hongër krymat, edhe kur të rinë gjallë Zoti, ditën e kiametit, ki me dhonë përgjegje, tha i hiqi, krejt ato e prishi bukurin krejt, edhe nuk u martu. Tek therti diq, tu u fal, tu u lu, tha s'martuhet ku ku për musha ku m'bo. Po, Zoti ja fali, e tonë jetë e mo, veç tu u lu, Zoti tu u lu, të fali. E, edhe ju të rejat, në reshnu, për burrat ju kush e martune, kush e martune, më thonë eq. Atë e nëzitë unë im kom, të rejat kur së lyshim, plakat të lyshim. Këtu të na, të rejat dalin, thotë si da, e reja është e bukur vetë, e ka falë Zoti. Po aja bukuri ka mu prit shpejt, do të me menu që jetë pa. Keqa që mu ly shumë gjykojnë, mos mu ly shumë prap gjykojnë. Ja, njerëz. ju, ti Kështu që shiqa, shiqa. Jo vatë prime po jetojnë në qëtë shoqni edhe... Jo më të, ti shka që shka urdhnu Zoti, nej njerëzit. Se Zoti fuqi plot thot, tut më mu, marro më mu, lut më mu. Lej njerëzit. E për që ata se... Se ti edhe me shku mirë, u kon në Sardini. Tu hes me një djalë me magar, u zatet një tur njerëz, e budalla, me djalë hes kam, magari thot. Hy brebir, hypi. Që budalla plak, ja hyp fëmin, vet hes fëmin. Nal brebir zhdyp, hypi plaki. Që budalla, vet ka hyp fëmin pele me hes. Ha nalu he, fjallët e gardhit edhe birat e halkit, birat e gardhit dhe fjallët e halkit, thot, nuk nalen. Pse? Thot se si pilqen kur qysh. Po ti duhet me shku qysh duhet. Ti si femën, unë si mashkull, ky qashtu, me shku qysh ka dhonë Zoti, se janë shumë mirë, ka libra me lexu. Edhe hoxhallarët me ngu, po nuk po ngujnë fort hoxhallarët, i shtynje në YouTube e shtu, a me ngu jo fort, se me shku qysh ka thonë Zoti, ti mos më ngo as mu, as ta çka thojnë na. Unë po them se cili njeri i vun ose i gëzon pasojat e veprimeve të veta. Po, po, amo, Që tashti zatetum rrugë. Ti mu më sheh cullak. Ti ki dhe me o bac. Po më vjen keq. Po qysh që ka ke bon kuku për ty, une, o i motër. Po më vjen keq, duhet me tërhek vrejtjen njoni tjetër. Se kemi përgjegjësi edhe për njoni tjetër. Për gru, për fmin, për burrin, për prindin, për kejt kemi. E sheh dikan duhet mi fol. A të ngon mirë, s'të ngon ti ke hjek përgjegjësinë tonë. Ah, Aty, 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 kuku për tu. Edhe djali tradhton edhe çika tradhton. Thashëm, çikën e mirë, djalin e mirë, unë problem sot me martu. Me ka me martu, hajt. Që çika që ti salit e ka marrë një mirush. Po ishtë djali mirë, punëtor, edhe kjo unë çikë mirë, ka zate që qërë mirë. E bile unë e më konë, ku e kemi përcjell, krejt, Turjakës, ma holla veç veç unë, mas ma li që Turjak, Turjak, i më veç unë e ja pa gjipi kajnë, se më dujnë fort. Sa vjet i ki ti bac? Hmm? Sa vjeçar je? E, kallzom ti mue, se unë jam i vjetër si dia, çka janë vjetë, çka ta merr me, sa vjet i jam? A saltet i bëjnë qëtash? I banë. Po, sa po vjen? Pa i ti kisha dhonë ja 60 e diçka. Jo, për që të qysh më ofendon. Ti she thonë 50 e diçka, apet dosha, më në 60 në ploki. Krejt thujnë 57 ati 60. 69 i kum bo mujnë e kalumë. Me dy traktora në po të punu atë. Me dy traktora punoj herë njëni, herë njëni. Me lëp, me krejt të natë mira, të punoj hala. Falenderoj Zotin, në kësha më lexoj, e mirë. Po tash edhe me qika, Allahu i bon të rahmet. Se në këtë lutit alesem, qika e don qikën, djali djalin, pedera. Subhanallah, subhanallah, vallahi. Ja, u e kam një mjek Norvegji, e erë Zvicër të unë. Unë pjashti, o, e zvicër, pse? Se në Zvicër, në gjënë, në Zvicër, në Norvegji, si quajnë dy mashkull, të të kam pedera. Ju po tharë Zvicër ju, për i me, që ashtu në Norvegji, ja tharë Zvicër ju. E tash u bo në Kosovë. Kur heci me naj mashkull, thash, he, tham, he, po kujtën me kush jem pedera. Që ka hi vezvese mo. Femën, femën, mashkull, mashkull, në dalim. Kohët lutit alejhi selam. Kam bon që ashtu mashkull, mashkull, femën. Edhe Allahu xheleshanu i ka qutë me rreth, e me gorë, e me cunga, i ka zhdu këtë popullin. Janë shenjat sot në tokë. Baca po na fol pak për fshatin. E shka me fol, a jem njerëz, a jem të mirë, a kem pasunika, fukarosh. A ka të veçantë naj sen kë fshat? Po. Qa? Kë fshat, unë nuk kem lënë në luft, po këtu baza ushtrisë çlirimtare të Kosovës, zona në Erdime, së shpitu nuk kom, edhe spitali është këtu duke qi qëtu dhe, edhe ma naltë kom, edhe populli ishe një malë ka nejtë e qashtu, Sot jemi tu e lypë qatë ditë nëse mi qu peshë, nuk e dojmë njoni shuqin. Këtu në këtë katun jem bon dhe shpiuna njerëzit. Në liri jemi, po i shpionojnë njoni tjetrin, e kqyrin njoni tjetrin mi bon keq. Pse me të bon keq të konë më të gritë, ti mu në ty edhe mu knaqë. Po, unë të rrej ty, ti me rren mu, a është, a në rregull kjo? Unë të rrej ty e shkoj në xhami falna. Nuk është e në rregull. Xhami kur shkoj duhet më bon mirë me tonin, duhet më lidhë me tonin. Shkon në kazino, kumore, shkon merr femna pi kahmosit Moldavije, se di ka po thujnë. Sa du shko pasuni, po lezet jetës s'ka. As tashti nuk rrinë më në oda se kur nuk tem, në kafe. Po, ku janë? Qella ashtu, hajde dil filan kafe. Shkojnë atje, pinë kafe, nuk ka kurgjo mungesë, pare sa dush, me hangër, me pi, tesha sa dush. Qa po menon ti bac për jetesën sot që po bëhet? Për jetesën sot, jeta është bollaku me tanët. Nuk ka kurgjo mungesë, pare sa dush, me hangër, me pi, tesha sa dush. Tavanet, për një ditë një një ta një hoqë, një njeri ka 10 palë këpucë e sandalla. E hut një bereqetin të të prej me pu. Të vend thamë kur hypi 50 palë këpucë e sandalla. Tanat, po njerëzi s'kem. Këty një herë, babgjyshi jem e ka pos shpinë ma larg, odën veç. Edhe kemi pos një ohër, njerëzit pi exercitit, pi Topillë, Budakovë, ka kanë ardhë, babgjyshi tem e ka ndesh krejt. Edhe në këtu me gjonë, me shku në Shtime, në Shtime u bon pazari i madh. Lipjan, Ferizaj, një plakë që më ka rritë mu u konë, e vllavit babgjyshit tonë, se moj me tanë, kur ka dek qe e thonë nënë s'kam. Edhe nona e babës. Musafirëve bukë, axhave me ju qitë ujë me kusi edhe me ju qitë sane të agji. Këtë njëherë, po jeta u konë e knaqshme. Pleqt që të nëjshin, na fëminja që atje, muhabet, dritë njëherë u konë me gaz, dikur u bon lluma, kur u bon rryma ma mirë, po erdh tu hup njerëzia, njerëzia ka hup. E pse ka ndodhë kjo, pse ka hup njerëzia? Pse ka hup se u shtu pasunia shumë. Këtë njëherë, hoxhallarët edhe pleqt, për një treu s'kanë ditë me spjegu. Kanë thonë haram o pasunia për musliman. E tash unë pe vërtetoj, pasunia nuk u haram për musliman me pos sa dush, po me shfrytëzu me bazat të islamit. Dhe unë zeqate sadake krejt, edhe mu afru mos me hup njeri. Se njeri që nuk në fe si të bën pare hup. Shka bën? Shkon në kazino, kumore. Shkon merr femna pi kahmasit Moldavije se di ka po thujnë. Edhe krejt qytetet të shit moral me pare. Kjo është Që një jetë e shfrenume. Sa të dush ka pasuni, po lezet jetës s'ka. As tashti nuk rrinë më në oda sikur në tem, në kafe. Po, ku janë? Që edhe ashtu, hajde dil filan kafe. Shkojnë atje, pinë kafe, ku, ku përdoret rakia, përdoret birra, vallahi vetë e kum lexu. Thot, o njerëz, Zoti Fuqiplot ka thonë, kush e mjell rrushin, me qëllim të verës dhe të rakisë, ko haram, e vadit haram, e punon haram, e vjel haram, e çon depo haram, ata që i punojnë, tek thertin kamarierin që ju qet pasagjerëve aty në kafe haram, po dhe ai që i rrin. Për shembull unë s'pi, po me nej me ty që pin, edhe unë e kam haram. Po pas tash ti të thonë diçka që ekziston. Na thojna që mi, mi 80% jena muslimana, po. Pisa? Mi 80% 90%. 60? Thuhet që janë musliman. No. Edhe tash çdo i dyti njeri pin raki, pin alkohol, pin bira, pse? Qyre motra, 95, 95% Që ka do statistika janë musliman në Kosovë. E ka katolik, ortodoks pak ka. Po, fenë s'e praktikojnë se tash ka ndryshu puna, ka ndryshu se uji. A pse tash me telefon martohen. Njoni në Shkup, njoni në Shkodër, njoni në Prizren, Pejë, dal pi se ujit. Qa ka të keqe? E, ja ka të keqe. Se, po, po se ti nuk e din, unë e di, se ne e kemi vetë, Çika e ka hajtu, është e filan venit, komunë Malishevë. Ka e kish babë qëta, ka e kish dajë, ka e kanë kojshi. Ban e merr, s'ban s'e ka marrë. E tash nuk vetë hiq, tani mi dalë pi se ujit kejt. Për çikë ndershme, edhe djalë të ndershme mu bon problem jeta. Ka më ta bon burrë. Po dhe një djalë i mirë për shembull, çikën e kujna m'ja dhonë atin hajt. E djalin e ki çikë. Tash kur të martohet që kë, tash ko m'ja nxi gruja vet kap, e me çu te prindët vet, ty të le vet me kë. Që ato 8 çika, 7 çika so i ki, ato e kapin burrat e bitu ti. Unë kur i shoh dy, jena vllazni një me, po e vallah shyqyr, që i gjeta dy vllazni bashkë, se s'un i bën bashkë. Pse? Për interes. A qatë interesin, desh tokë, desh pare, desh traktor, desh kesh ka ke, ku të des ka milion krejt, pale kush i shfrytëzon. Edhe për punë fesë, Tash bo maki një njeri që u konë fe, të veto ka dol pi se ujit. Një njeri që s'u konë fe, unë e njoh një njeri më të dytë Ferizaj, nuk kum pas Kosovë, e shkova me lyp një, mi thonë që tu më mësum thera s'du më të po, kur du një djalë me një synet madh, selam aleikum, aleikum selam, kesh me një mik. Thash jam të e lyp, të tha babe kam. A vallahi veç haram se ai s'do lon as shpi as sen, tash i marr për qta. Tha hajde bas se kusi më hajde ty po tha me me hajde t'jau qes kaj kafe. Nuk e djali kish ndryshu. Baba hur krejt, as një të mirë s'ja po shtu këti. Pa djali kish ndryshu me tanë në të mirat. E nuk dhije të përzi. Po tash ka e mirja pa gajnë. Ka prapton kerri, ka hun te poshtë, kerri ka praptu te poshtë, ka hun ma poshtë për shqiptarë. Na kemi hup dinjitetin njerëzor, dinjitetin fetar, dinjitetin kombëtar. Dy vetë bashkë, unë kur i shoh dy, jena vllazni një me, po e vallah shyqyr, që i gjeta dy vllazni bashkë, se s'un i bën bashkë. Pse? Për interes. A qatë interesin? Desh tokë, desh pare, desh traktor, desh kesh ka ke, ku të deth ka milion krejt, pale kush i shfrytëzon. Por nuk jemi me logjikë mirë. Të tanat mirët. Sa fmi ki ti bac? Hm? Sa fmi ki? Ja fmi nuk kam hiq, veç katër djem, e i madhi ka tre djem, ata mos janë fmi. Tre i kam jashtë, katër djem i kam çika s'kam. E, a të ka met pak si marak ose zheg që s'ki që jo që këtë pak A të ka met marak që s'ki çika? Po, po vëlla se, vëlla i kom pas qef bre ti motra se, po ma rujt te Gura Kadi, si thëmë që atje një zerth, pa ish me sare, kësë kom ditë. E, e shaksham, njoni me një djalë pe folja, i s'po folë, e shtina me folë. Ka i tje, tha Jonës Lipjanit, po kom dalë Ferizaj. Sa fëmijë ki, tha tetë, çka? Tha qet djalë edhe shtatë çika. Tash e për hajt kjo është një shtatë djem e kjo çikë. A e ranë po një sheran, se s'de ke me fut. Thash po valla. Tha tha shtatë çika, jo jo thash, nita. Po që ato çika i ki djem. E djalin e ki çikë. Pse, sa vjet i kom 15. Thash kur të martohet që kë, a e lëshon synetin se unë ajo se di, po mjekër i thëjnë këto dhe pa synet. Thash kom janë gjithë gruja vetë kap, e me qu të prindë vetë, ty të le vetë me gru. Që ato 8 çika, 7 çika so i ki, ato e kapin burrat e bitu ti. Vallahi tha, ha dorën, pse e ke qillu, pse? Par vjetë, para 3 vjetë, tha, 7 çika që qenë që erdhën, sallam bab, he, që ka që ishme shku në Qabe, prej ti pare, një una tjetra, tak, tak, edhe më qunë tha në Qabe. Edhe me një unë im ka ro që ashtu, shok më ti më kom para 50 vjetë, aj normali në, në ekonomi, sa fëmi ki tha, 5 a 6, shka çika. E, për hajt, kjo është një djem, po ma les ti s'punin mirë, po çika ja tha që ato i ki djem. U vërtetu tha, ka në orë qikat me kanë parë, që shto dhe më kanë qunë Qabe dhe kë. A për shë, na që s'pi vlerësojna qikat sa duhet, ti për shembull po thu beson, beson Zot, apo? Edhe po përzihesh në fund Zotit, që ja ka jap krejt çika. E po, shka po tham unë? Shka po tham? Kam marak me konë çikë. Ata që i thuaj që i urrejnë qikat, ata janë ignoranta. Ja hes për bje fjale, unë e ju, unë e i du dhe qikat. Po, sot, problem u bon, kom përmen edhe herë, për çikë të nërshme, edhe djallë të nërshme u bon problem jeta. Pse? Ti në qoftë se je nërshme, ka më ta bon burrë ty, ka më ta gjetë. Se problem. Po edhe një djallë i mirë për shembull, çikën e kujna më ja dhon atin, hajt. Ju jeni në problem.